Sa t'ja ngres na em Vita jet jash kjeri Hajte mirë se erdhe, qa ki kështu? Aja, bole, bole A ti që vëmini na em ku ta zosh me dirë Njit, njit, njit Dhe se do na em po shkoj jet, a krej Qa t'ka ndodh, qa ki? Apo po nënsi mjek Apo po nënsi mjek, halo Nuk janë mirë dishka e se zhnejmë Qa ki? Pi s'kele vi mëro, tap dishka po po harroj krejt Jo Po po mgje Kalemi e maj që kena pasluat herë në dërën mamëti Ja, ja, bole, bole, e, të birë Ishtë me sërdoa për më shka baljeta Kalemi? Një, këval Ola, shëmë të të gjohë Qësë për më gjenë e më bashkëna Bashkëna funu bashkë atë kujtuat atër humër bëjshmi Aha, humër ke bon atër, a jasë për më kujtu është vëlla Një, qështë vëtë për pas këndër shu kajet na em Po pasha zotin A po ma bani kontrol se dishka po harrej Me kabla, po, duhet me të registru se se kje mirë Qështë për më gjenë, do këtë ty të pas kam përzi kabla Ah, dhe mu pak po, më kanë dojnë dhe kështu me Ja, ja, bële, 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 bële Ullu qatë, ullu qatë, ullu qatë Ullu qatë, ullu qatë, ullu qatë Ullu pak, ha, engre, mirë Prit pak, prit pak Prit pak, kam të aboni elektroencefalografi me të registru pak Bam shka dush se dishka po harrej na em si mëro piskele Pit 54 mëro pusht, ting
Edhe veç mjegull po ma qetë. Nga po, a? Po, po, shazut. Mjegull, qa me bo, mjegull, mjegull. Mjegull, pas kera prej poshtit. Kër ti kishë punë balë mjegull. E, tash kam e të... Me pas kujdes që tu, që tash në kompjuter të registrojmë krejt edhe shohim, a... Banë shkatë ku jea, qka jea, qa ka ndodhë me tyja. Qa the komë naj. Doja ti bike bombona kre. A? A? E, po mirë. E, tash... Bombonin të një halë. Po, tash, ndëgjo. Une të filloj të registroj që tu në kompjuter, edhe ta shohim qka ka ndodhë me... Trune. Me trunin tanë. Veç pak. Dishka se ka mirë, reqë nejmë, po haraj, ka e vishë po më përzijen. Sa po dalë knej, knej. Sa po dela nej. Po, kushtë që këtë që posilët që knej? Qka koa nej? Që këtë që posilët, kushtë që... Jo, la, kur kushtë posilët, heç. Jo, jo, bolo, e... Mirë, jo, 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 Jo për zotin. A peshe me gjys trunit së kom arrit, po të këmë kishë punu krejt, a në shtonit e kështë ka përshu. Ja, ba. E tash e regulojmë këtë pjesën tjetër, se të kekon rëzik. A di që fa rëziku je konti? Ha. Ti ke mujt me bon shërët më dha, edhe së të kishë kap ligjis, së kishë në qunë burg heq. Po thunë e dha? Po. O, nale në unë një kojë, sa dat jabë dhe grushta një unë, se më të më ka grushtë me të më unë. Jo, nuk ban. Nuk ban që e regullojmë na këtu. O, me se regullojmë, një 2-3 ditë jam lije, bre. Ha? O, me i datë shumë, bre. Jo, ma mirë ta regullojmë. Ti në valë, me BMW kësha shkje, a koku valë, sa tja shkje se nga i BMW. Jo, bëllu. Jo, zgudzën me dalë pikrujt, pa ta regullu. Veç pak, që ta shumë e prej kërinë? O, le, mbre, ne më prej zotë zotë, veç dy grushta tja për shumë. Jo, që e krymë, që veç pak, hajtë që ta sh O, lale, se shtje, lale, mojë! Lale, të përkë! Stop! Ha? Shka pokështu? Shpet përvozit, nojë. Ha, shpet përvozit, ja? Ja, nga rejbën veja, pa me bën vejbal, në koma i bal me bën vej. Nga rejbën. Nal, në veç pak, tash kom e prek dikun një diqka tjetër, edhe të tregoj. Fol diqka që tash, hajt. Tërt, për dhe pejla ndër të shpis, i ka bozullim për shqis, ja ka fushke le vrozi, tërt. Kushe le dhere qelë s'ko shumë e mjele që vëllit të një pjellë, kushe le dhere qelë s'ko shumë e mjele që vëllit të një pjellë, kushe le dhere qelë s'ko shumë e mjele që vëllit të një pjellë, tërt. Ha, poezi kjo? Hajtë edhe diqka të provojmë, fëll diqka, që ta shkurta preku, veç pak. Tash. He, vaj, opa. Ja, let's go. Kyna imi në biciklet, ja ka shkel 110, se ka di që ka kotica, i ka shkel 2 budalica. Kyna imi shkel të shpia, përpora i del miria, kam i ria pa bërtet, ona e më bësheret. Se i shkele ato dyja, ato janë shoqet e mija, ato janë shoqet e mija, ato janë shoqet e ngushta. Ti na imi tja rozgrushta, ona e më, ore thim, ke mor qofë, s'ka me kanë ri, ona e më të thofshi p***, qofë more mujtë e shoqet. Ja, let's go. Stop. A, mu shmano që t'këll nëjë. A, nëllet, që tash provojmë diqka. Hajt që tash diqka, hajt. Opa, teze që shje? Unë e tezja. Që shë një teze, ajni mirë. Mirë, pa ndere që shë. Burë që shë ki. Mirë, krejt rajt, në është mirë rajt. Po del një kërë me najt? Valla nuk po nga bëhet puna, s'po kena ku. Për hajt që kishë i blele up? Hajt pas, falimirë. A po milet? Po milet. Ka 10 ndihmë. Isha ja viqin një qetë ma shumë. Ja, valla veç nuk kena. Isha ja naimin që ka ki. Isha ujse pja. Po ty a lupat ka rosh kele ma. O, më në pasro lupa e kokomën e letë. Pele ma ka qëmën. Dhe kokomën e unë. Pus bretezë, nështë ta kini pos pela. Psa i mil një pelat ju a? Na i mjelëm dy hen vitë, sa për më smeshterë. A po, a? Unë e më stop. E kemi registru krejto, mirë, nuk je keqë, ti halem unë është më boma mirë. Tash dojna me hynë memorje, veç pak më lejo. Shko është memorja? Memorje që ato kujtesën tonë, a? Që ma mena? Po që ma menë, s'po muj me hia, ka pasvorda? Po, valla jepja pasvordin. Ha? Pinisht e dentet e ko. Po, edhe? Edhe dy shifra e ko, po që të... Së në ti kalzaj? Gjën shkujmet mollë, gjët mollë të të vugëll. O, bon, okej, po... A hine? A, kemi hi mirë shumë. Ka dalë? Ha, qërë, sifës. Dashuria e parë. O, pa, e gjeta? Po, e gjeta. O, me se përmenë, vërnajem. O, me se përmenë, vërnajem. Ha? O... Stop! O, nabës ma nalë, nëjme dhe pak. Nalë. Ha?
O prind sa mai rău, jam të se pas na po mëti. Aha, me sa prind tua, ja ke harru fotografinë. O, me se po prind tua. Mirë shumë, hajde provojmë disa tjetër. Shihe, shihe, në një stad tjetër. Qërë, qërë, qërë. Qka janë këto lakuricina këtu, këto cullak honë? Qka është lakurici? Cullak honë. O, me s'ka bëmi prejkë se pishlyn. Ha, jo. Mon sa të janë ketë grote katuni që këmë qërë të kubatin cullak hullo. O, me po zhutin e. E që të është, ka jam unë këtu? Qështë edhe tipë këmë po cullak njerë në plosh. Po, a? Po, valohi, dhe ga qica të bërë dhe ke pos me gjepë për pora. Sa to me smash libe se ke pos muskëm. E, po, mirë shumë. Na, a me ti rujë qështu? Rumi, brene. Që ti kom regulu, krejt ti kom qitë në vend, s'ki asë një problem, tash do të me kon mirë. Po, thua? Po. Nëse s'bon mirë, vjen apet. Apet. I shuhim qka ke bo, qka ke... A ti në ilosh me ma qitë, brene. Ilosh e të qesëm. Se po harrej edhe pi për zdyt i fjallt. A pi për zdyt i fjallt, qka po të ndodhë kur pi për zdyt i fjallt? Po më përzihen gjinja. A gjinja? Po, brene. Ka me ti dhona dhe do barna, edhe këtu ta kemi regulu, ta kemi qitë krejt në... Kompjuter... O, kri, veç atë të cëllak, ka unë e rujme se shti dur, se miri e kësaj do. Jo, s'ka rrëndem në regullë. E, mi e shumë. Mendoj që e kemi bot të duhurën, ti hjekim këtu elektrodat... Që ta shpeni vetën ma letë. A je ma letë? Po. Po ta kemi qitrunin ven. E, diska. E ta kemi regullu edhe pjesën tjetër ta kemi aktivizu. Ja, na imë s'ka të nako të po, heqë une. A, heqë, a? Jo, ty, be. E, po, mi e shumë, ishala shetash. Që miri e këtu kaka? Tash ka me ti qita dhe do barna. E, qashtu nej. Edhe ti... Ja që tash ma letë pa eci. Mërena njove... Me s'ku fol nëjë sen shkept ju. Ja, e, ja, s'ke fol. Ja, sen mirë, ma mirë, ma mirë s'ka që shme fol. Veç ka lemi din qashtu ani ti. E, qaq. Do të thotën e vija pet jove tjetër. Po, vjen jove tjetër. Une ti qita do barna edhe ti kam shkru qitu, i merë me veti edhe gjithë shka në regullësht. E, falem njëre shumë. Ditën e mirë. Notën e mirë, notë është nej. A notën, a? A notë e kësia? A, përshë që më kësil? A, e kësil, e, mirë.